Instrucțiunea de tip, Brian, care e 52
super boss chiar. Sunt de trei mele, plastice. Mirea, mai ce ai? Ești fantastic, este ca narator, organizator, este la building. Tocând în ștar, tocând de trei mele, plastice. Cine-ți iactan? Tot de fiecă, nu cu ochi. Iactan, plastice, chiar normale. Nia, bă, nia. Sashon ka mis emocione, Sashon ka frik, herkzime, frik në fityra dhe shumë praneshve këto që... Po më tuket, nga njerë nuk po marrin frym, e kështu besaj. Janë edhe shumica e shikuesve të langosovës që po ndjenjë të luft. Shumë të langosovë? E që të langosovë? Dronë, dronë adrenalina. A përse të langosovë? E gjitë dhe drasnicje. Po ti ka mi ashtë qinë nëmë në këti që përfojtë. Në, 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 në. E përës ka kuptemi anë. Që e levejzën e dhjetër, në e që në gati kokse të shkë. Dhe për të e fleshka ka. Bravo, në në ashtë një që. Bravo. Dy të rekomenimi pati i karkoem, por jo. Pasër në fityrë të krasniqin. Bravo. Pa, unë në kërë. Ja shire, gotet në kokën e krasniqit. Bravo! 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 Se va dhe është të rëzua. Gjote, gjote! Që mi si i thejet, Mika Koev. Që ka e zënë? Ja bërë me dje, Robin Krasniqit që do të sfidoj në maksimum. Se përden? Në shtetje që nuk përndalet. Bravo! I mirë që se... Shpejë. Kërë, dhe kejtë krypi aja. Punojnë fort duart e timur një karkoev. Bravo, bravo! Tjetër me të gjatën, ka vëzqeshe në vidyrën e... që qenit me në shtetësi bilge. U i ka kallë në është e ishte, për të zgjuar nga të zhume. Por nuk është i për zhume, absolutisht. Bravo! Bravo! Si që pason tjetër e tjatë! Mu në nuk nga qisha, këtë për nuk ka qinë, nuk ka zikë, ti për për tërë. Janë një tjetër... Shumë i djetë të kaqë. 2 goditje të fërë shishme kanë qenë nga Rabin Krasniqi. Sigurisht në arit dhe i të zishore nga televizje. Se ka e zonë në vini? Ja. A po të minë zhullë, sot t'i dip? E në një një, jetë asë. Në vërshë, e në vërë në nëjë. Së gjishte momentin, në kësjeri këmë në qëtar. Ka, të kukë, që tërë shka në një nëmë. Ja, po. E, si do në të fundit, të ishim për Krasniqi. Që arritit a rëta sport, kërë. Staff 3 punës. Nuk a vidre e zhjë e zemone që t'i japa dhe ato goditjet e vetë në fund të atyë rëndi. Bravo! E ka të lu! Bravo! Si shkëputët nga duar të raznisi për t'a goditën me djatën. Që në qoshe një karkoev duhet dalë nga kësë situatë Krasniqi, por të rrisët vetë një karkoev. Bravo! Një qëndë e 5 vjetë në botë është në këtë kategori një karkoev, i pare në Belgjikë. Po ka i mirë për që nëmën? Mirë, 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 mirë,
djatë, ja këthen në të njëtën mënyrë këndërshtari. Majte djarë. Kukku të edhe kështë ashtë, a? Po të zinë të këto. Po të zinë këto. Po të shumë në të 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 se nuk ka uksuar që një vite gjysë. Një vite gjysë? E, mëra, ta fëmë. Po, ati një loj krize, pasi ju marë titullin nga Dominik Bëzër, kemi po gjithë si ka qene e lus. E ka mu shumë zakë? E një që sepse në të barën, po kështë në rrëvdurë keqë, në asë një që e në rrëvdurë që e në rrëvdurë në që e mirë i këtë e bingo. Rallë po këtë e bingo, po. Fërë për ahus. Dytë hukës dhe treta e shkore. Ushoj. Që i në më ndojtë? E gudë shëmpi. 15 sekunda. Në me lej. Nga raundi i tretë. I një dozat e nuk që plokë. Bravo! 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 Ini edhe një! Qinon! Staj për bak! Kjo dhoroha pa dhuri nga një shumë nga vide. Tera mu që të ka një komentatorë. Shua e jatë që... Po me dojë që rëpërinë të ka këta ju. Jurgen Drena. Ebe instruksionet të ti, ndërka që i praneshëm në këtë palesë të sonde. Êshtë Ardurava me dykta, është ndreshëm që rastinqe. Gjatë të ka pësuar unë vjerë. Fitoria më e madhe e Krasniqit mbetet, ajo e 10 turi 2020, kur u shpa kampion i botës me një nokaut klasik. Islandi i katërt. Këtë dhe bihan pali dhe rubini shumë. Fantastike nga të dërë, dhe njërë dhe tjetëre. A, këtu për bak. Aste më të lashe, vrasni që... Shemi si shtujem para. I kërkojem. Edhe fundin e roundit të tret, në mënyrë perfekte, e mbylli Robi Krasniqi. Këtë bërën vëditje të fuqishme. E fundë shtare një kakoja. U, qëfar vëditje e bërën, në të majtën për me njerë. E jetë tjetërën, ja, sërish. Shkonë dora njerë dhe tjetët, në fytyrën e njerë dhe tjetët. Get with this. Do I not go on? He doesn't chew. He
ishte rrezik tot goditshin ku në kohë mirë e tjetri, pa dashi ishte nga të dy. Pesë dhjetë sekunda, ndetën nga rundi 4. Tash po e përsëris kjo sfidë, është raport që të zgjas dhjetë raunde. Krize për Krasnicin, për ka dhe një goditje të fuqishme, një ka kuaje në rrëmë pandalet. 5 ndeshjet e fundit, Krasnicin ka pasur 3 vitore, 2 unge, në pjashtë mi ka kuaje 4 vitore, 1 unge. Trana një të majtë Krasnicin, jep një të majtë tjetër, duke të mundur kodhën e kundërshtarit. Nuk i dhe kjo. Chapelen. Ba boxe me kono shtu janë zirë aldi në rëmë, s'ma i kore. Ti i bëshë mundi, se kalaja i vizë rëmë, s'a zirë, që këndë. Dhe. Kalaj në pishu, si ka... Qonë. Si në rëmë, qa është? Bravo! Bravo! A, për lillës. Ja, për balu, se ka po matë. Bravo! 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 Kupiti par Bego, Jaku vjen një djallë, pranon një djallë Krasnici, do të këtë pëjdes. Qfar lumë është kjo? Qfar emocione? Dhe në hangë, dhe. Ola, ola. Ola e fosh kjo shë, shë? Kjo shë dhe. Bak e këtët, një kërkoj e fshë, një nuk i bërë në ditjet. I ka o pusht. Kumë komë? I bërë vrejtje. Kumë, kam tre. Nuk duhet të godasë është poshtë prezit. Kjo është e vrejtja. Për Begon. Bravo! Bravo! Se edhe këtë bjakë dhe me janë nëmë në asë. Ti dyre në këndështarit. Jene një tjetër e djarë. Rrëma që... Kjo është fantastike. Qëfar lute! Qëfar lute! Bravo! Të ikë me... Shumë për këtë një kargoje. Shumë për këtë një kargoje. Pak më shumë. Por dalinë e më rësi që me kutitje më të fuqishme. Po për ka një sigurin. Bravo, hini më emocionat. Bravo. Jako me një... Bravo. Bravo. E ka dhëmë pa fri. Bravo.
Ce mă nu țin, da? Ce-o
Ka një djallë së bashku. Ka një djallë së bashku. Pash, një vit e gjysë në pauzoj, Robin Krasnici nga boksi, por punoj. Dika tjetër, u mardua dhe bashka një fëmi, momente fantastike këto, që vëzë të dashër të klanë Kosovës. Ju, që klanë Kosovës? Sa kuaj më që të ka të klanë Kosovës? Liri Prizren, Banka Milan dhe Banka Ekonomike. Si kam Kosovë është?